Banka e Shqipërisë ka miratuar disa ndryshime në rregulloren për licencimin, ushtrimin e veprimtarisë, revokimin e licencës dhe likuidimin e portofolit të kredive të krijuara nga ushtrimi i veprimtarisë financiare nga subjektet financiare jo banka. Sipas monitor, ndryshimet në rregulloren parashikojnë kalimin e subjekteve financiare jo banka nga shoqëri me përgjegjësi të kufizuar në shoqëri aksionere dhe kërkesa rregullative lidhur me aspektet e zmadhimit të kapitalit dhe ndryshimet në strukturën e kapitalit të subjekteve financiare jo banka. Po ashtu një tjetër vendim lidhet me transfertat e fondeve në vendin ton, kriter ky për plotësimin e kuadrit rregullativ dhe kushteve për antarësimin në Shqipërisë në zonën unike të pagesave në euro SEPA. Pjesëmarrja në SEPA sjell rritjen e masave për parandalimin, zbulimin dhe hetimin për pastrimin e parave dhe financimin e terrorizmit. Sipas rregullores, përcaktohet informacioni mbi paguesin dhe përfituesin që do të shoqërojë transfertat e fondeve në euro. Rregulloria gjithashtu përcakton rregulla për politikat, procedurat dhe kontrollet e brendshme, si dhe kërkesa në lidhje me detyrimin për ruajtjen dhe mbrojtjen e të dhënave.